Rruga Richard Holbrooke në Kryeqytet është bërë pa kalueshme për banorët si pasojë e punimeve të një kompanie ndërtimore që po ndërton një objekt në këtë zonë. Para rreth një muaji gjatë zhvillimit të punimeve ka ndodhur një shembje e parë e dhëut ku bashkë me të është dëmtuar edhe rruga publike, duke bërë atë të pakalueshme për qytetarët të asaj pjese. Një banor i kësaj lagje ka dërguar fotografi dhe video në redaksin ton, përmes të cilave tregon se problemi ka nisur që nga momenti i shembjes së dheut rreth një muaj më parë dhe që nga ajo kohë rruga vazhdon të jetë e pakalueshme për lëvizje të banorëve dhe qarkullimin e automjeteve. Pas informatave të pranuara nga qytetari, redaksia jon ka kontaktuar komunën e Prishtinës, respektivisht drejtorin e inspektoriatit Florian Dushi, i cili ka deklaruar për Kosova Press se nuk ka asnjë informacion lidhur me këtë rast. Sipas qytetarit, kompania që ka shkaktuar dëmtimin e rrugës publike është Trio Construction, e cila po realizon punimet ndërtimore pranë kësaj rruge. Kosova Press ka kontaktuar edhe me këtë kompani, nga e cila kanë deklaruar se rruga është duke u rregulluar dhe se nga dita e hënë pritet të jetë në funksion.